Një ngjarje e rëndë shënuar në Vlorë mëngjesin e kësaj të hëne. Rreth orës 9 të mëngjesit të së hënës, një 53 vjeçar është goditur me thik në pjesën e kokës. Burimet nga policia e Vlorës raportojnë se i plagosur është shtetasi me inicialet BL. Ky shtetas është dërguar në spital i shoqëruar edhe nga policia për të marrë ndihmën mjekësore. Gjithashtu është identifikuar edhe autori i kësaj ngjarje. Ka 36 vjeç është autori i cili është shoqëruar për në polici. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur në lagjen 10 Koriku. Sipas informacioneve, dyshohet se gjatë një mosmarrëveshje verbale janë përfshirë më pas në një konflikt fizik me njëri tjetrin, shtetasit BL 53 vjeç dhe KA 36 vjeç. 53 vjeçari, sipas informacioneve, është momentalisht në kirurgjin e Spitalit Renal të Vlorës, ku po merr ndihmën mjekësore. Ai raportohet të jetë në gjendje stabël. Sipas mjekëve të Spitalit të Vlorës, i riu ka plagë sipërfaqësore, teksa fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Edhe nga policia konfirmohet fakti se shtetasi KA, si autori i kësaj ngjarje, është shoqëruar për në ambientet e policisë së Vlorës, ku do të ndërmerren veprime të mëtejshme procedurale. Gjithashtu, vjen puna nga grupi hetimor për dokumentimin e plotë të këtij rasti.